24 orë pas denoncimit të Partisë Demokratike që në kryet policisë shtetit është emëruar një agent I sigurimit të shtetit, Edi Rama dhe Sandër Leshaj heshtin. Dy njerëzit që kanë emëruar bashkëpunëtorin e sigurimit në postin e nëndrejtorit policisë nuk kanë thënë asnjë fjalë. Kryeministri në ikje dhe servili I tij Leshaj heshtin, sepse ata janë përgjegjës për emërimet e të inkriminuarve dhe bashkëpunëtorëve të sigurimit në drejtim të policisë. Albert Dervishaj është emëruar si numri 2 I policisë së shtetit në shkeljet ligjit, që e ndalon përfshirjen në polici të bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Duke emëruar Albert Dervishaj në këtë post, dyshja Rama Leshaj kanë shkelur ligjin dhe për këtë duhet mbajnë përgjegjësi. Emëruesit e tij në kryet policisë së shtetit heshtin, sepse ata e dinë ekzistencën e dosjes në degën e sigurimit në Korçë në emrin e Albert Dervishaj. Me këtë heshtje, ata nxjerrin zbuluar farsën me vettingun që ngritën vetë dhe ligjin për policinë e shtetit, duke emëruar me bindje të plotë sigurimsa në krye të organizatës më të rëndësishme ligjzbatuese në Shqipëri. Albert Dervishaj duhet shkarkohet më njëherë nga detyra, dhe ata që e kanë emëruar në kryet policisë, Edi Rama dhe Sandër Leshaj, të mbajnë përgjegjësi ligjore. Në qeverisjen e Partisë Demokratike, të gjithë ata që kanë shkelur ligjin do të mbajnë përgjegjësi ligjore penale dhe policia do të kthehet në shinat e ligjshmërisë, duke I shërbyer vetëm sigurisë së vendit dhe qytetarëve.